Mishë të emisionit Kolaj, Javore, selamu alekum dhe mirë se takohemi së bashku edhe këtë fundjavë që ju sjedhin si pasyra në emisioneve që u transmituan gjatë javës këtu në PIS TV. Të hënë në emisionin në qelsa të emirsis, u trajtua qelsi i diturisë si përkushtimin zënjës së dies. Hoxh Enes Goga soli analizat të ndryshme që flasin për diturin. Analiza këto të bazuara në fen islame. Ndërka që në emisionin bestimi, ndërmjet arsues dhe bestytnive Hoxha Gimbekiri foli për një bestytnit tjetër dhe tejet e përhapur fatkesisht. është fjale për hajmalin. Oh, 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 oh. Kërkimi i diToris është obligim për çdo musliman. Pavarësisht gjinin, a është mashkull apo është femër. Pavarësisht moshën, sigurisht se këna kuptuat, pasi që njeriu ta kalon atë moshën e fëminisë dhe është në moshën kur ai din ti percepton dhe ti akceptoj gjërat dhe din të absorbon dije dhe një huri. Dhe në të thot, koncepti islam, qasjen tonë për balë dituris, e ka shumë të prerë, është detyrim dhe obligim për zdo musliman kërkimi i dijes, që dënë thëtë, thot, zënja e dijes, studimi, mësimi, shkollimi, është farzë, është obligim të cilin në ka obligu feja jonë. Më lejoni përmendi një hadith tjetër prej një aspekti tjetër editoris, i diturisë, i qasë me diturisë prej një aspekti tjetër, e që kjo aspekt është shumë i rëndësishëm për arsy se ajetin tali të cilin dëshiroj të përmendi, ajeti në tregon dhe në obligon në të njëtën njëtë ko, se është dhe për e shëmtuar dhe konsiderot në dales nëse dikush ka dje dhe e mshefë dijen e tij dhe nuk ua kupton të tjerëve. Fath Allahu i madhreshëm në kapitullin Ali Imran ajetin 187. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunhu lin-nasi wa la taktumunhu. Kur Allahu i madhreshëm e mori besatimin apo zotimin pri atyre të cilve ne udhuruam librin. Allahu kërkoj për i tëne që ata tu asë qarojnë njerëzve dijen, ola të këtu e mos tam shefin. Një dietar tjetër, Ibn Shihab, thot, el ilmu khazana mafatihha al mas'ala el mesele, dija është sikur një depo e madhe, qëllësi për me hin këtë depo të dijes, është interesimi për dijen, është të pyturit për dijen, është rrugtimi në rrugën e dijes. Aisha radiallahu anha thët, njëmën njëse o njëse ansar, gratë më të mira ishin gratë e ansarve, banorëve të medines, për arsy se ato nuk kishin tërbë dhe nuk hezitojshin me pytë për gamberin, për ato ato kanë pas dije shumë, për balë grave të mekes, të cilat kanë hezitu për me pytë për gamberin e samë. Më kujtu tani, ai hadithi i madh i pejgamberit alayhis salam thot pejgamberi alayhis salam dy njerëz nuk mund të marrin dije asnjëherë dy njerëz nuk bën dietar u i par është njeriu i cili është i turpruar ai i cili heziton dhe ka turp dhe nuk insiston dhe nuk interesohet për dijen ky do të mbetet vazhdimisht ignorant dhe njeriu i dytë i cili ngelet ignorant dhe nuk merr dije është njeriu mendje madh i cili pretendon në fakt ky pretendim i tij na është mashtrim, e mashtron vet veten, pretendon se çdo gjë din dhe nga mendje madhësia nuk i afrohet rrugës së vërtetë dijes. Se çdo gjë, çdo objekt që e konsiderojmë shkak për të arritur një dobi ose për të parandaluar ndonjë të keqe, ose për të larguar një të keqe, një sëmundje, do të thonë, të cilën nuk e ka bërë as sheria dhe as shkenca si shkak për atë rezultat që e shpresojnë njerëzit, kjo quhet hemali dhe kjo është shirq dhe kjo do të thonë është do të thonë një shel për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasalam men taallaqa tamimatan faqad ashrak do të thonë kush e, var një hajmali kjo fjala kush var një hajmali e ka i ka dy kuptime do të thonë kush e var zemrën e tij për kët hajmali ose kush e var një hajmali në trupin e tij apo në murin e tij ai ka bërë shirke allah subhanahu wa taala për arsye se ai ka filluar me zemrën e tij ta adhuroj dikon tjetër përveç allahut subhanahu subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu ka thon inna ruqa wa tabaim wa tu wa ti wala ta shirk. Ka thon yshtjet e ndryshme që bëhen me fjalë të pakuptimta. ë hajmalit e ndryshme, nuskat e ndryshme. ë dhe rruzat e ndryshme, do të thon e, gur gur do guralecat e ndryshme që që nxirren prej detit, do të thon për të cilat mendohet se një sjell si dashuri mes bashkëshortëve, të gjitha këto ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë shirq për arsye se, do të thon këto e, hajmali e, faktikisht do të thon marrin do të thon një e, ose do të jenë do të thon një vepra të cilat shkojnë e çojnë njeriu ta thurit dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala që është do të thonë shirku i vogël, para se është shirku i vogël është çdo vepër e cila do të thonë e shpien njerin dhe e çon drejt shirkut të madh, ose Allahu na ruajt mund të jenë këto hemali edhe të konsideron edhe si dalje nga feja nëse dikush me ndonë se një, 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 një zingjir, apo një, një peja, apo një monedh, apo një hajmalitë në formë të trekanqit, ajo mund t'i bëj bëjt dëm edhe mund t'i bëj dobi. Ajo mund të arruaj nga fatkesit e ndryshme, ajo mund të arruaj nga dëmet e ndryshme e kështu me radhë. Allahus pa në huetala, të gjitha mëkatet katët ka mundësi t'i falë ditën e kiametit. Më thonë, kjo është në dëshiren e ti, kjo është si pas dëshirës Allah uspandala, ka mundësi që Allah uspandala dhe më katët e më dhatë e falë për posë shirkut, sepse ka thonë Allah uspandala, inëllahë, la jë gëfiru a një shrekabi, va jë gëfiru madun e dhali kelej me një shërë, wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk fal nëse i bëhet atij shirk, nëse zemra ndon të lidh për dikon tjetër, nëse adhuron dikon tjetër, nëse shpreson te dikush tjetër, nëse faktikisht në këtë mënyrë nëse ke konsideruar dikon tjetër zot për posa Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ke bërë shirk atij, që ia ke shoqëruar zotit dikon tjetër, qoftë ai njeri, qoftë idhull, qoftë hajmali, qoftë ndonjë objekt, qoftë ndonjë gjë, domethënë ngurt, nëse ti ia shoqëron Allahu subhanahu wa ta'ala dikon tjetër, kjo quhet domethën shirk. Allahu nuk e fal nëse ati i bëhet shirk dhe përpos shirkut kujt të dëshiroj Allahu mund t'ia ja fal mëkatet. Dhe ai që ka bërë shirk vetë Allahu subhanahu wa taala, domethën ai ka e, shkuar në devijim domethën të largët. Domethën ka devijuar shumë. Pas këtyre dy përmbledhjeve të nderuar miq, vazhdojmë edhe më tej kolazh një avort. Të hënon gjithashtu transmetuam një emision tjetër. Hoxhë Sadullah Bajrami trajtoi për qëndrueshmërinë në fen e Allahut. Për këtë çështje ja ai solli shembuj të ndryshëm të sahabëve që nuk u lëvizte askush besimin e tyre në Allahun. Tani pëson për mbledhja nga emisioni rrugët e shpëtimit nga të merët e ditës e gjykimit. Që Allahu azzawajel në surat u fusilet e kazbrit, përgëzim për ata që kanë frikë çastat e fundit të jetës së tyre. Mos brengosni. mosu mërzitni. mosu u mosu mos frikni. Nga se me lekët para daljes së shpirtit vijnë dhe ju japin mishdë. Dhe janë shoqëruesit tuaj ju përgëzojnë me mirësit e Allahu të zë o që i ka pregadit për lodhjet e raskapitjet e juaj e që i gni bo në këtë dunion. Dhe ju paralajmërojnë për begatit që Allahu azze o gjelë special për ju i ka kryu në botën, në botën e akiretit. Mbreti porositi që të lidhin Abdullah ibn Hudhafen dhe soli për ati një kazan të madh me vaj. Në ta dhezi zjarëm të madh dhe murë di prej muslimanve i hedhi në vaj, që për disa qaste vetëm se eshtra të dalim bë vaj. Dhe i tha Abdullah ibn bë do të ndrosh në dinin, apo do të hedhi në këtë vaj, Abdullah ibn Hudhafa tha nuk do të ndroj dinin. Tha hedh në në vaj. E morën që ta hedhin Abdullah ibn Hudhafa në në vaj. Janisi me qajt Abdullah ibn Hudhaf. Tha këthe në prap. Tha mbreti pëse qanja Abdullah? ke frikë prej vajit, do të ndrash dinin, do të ndrash fen, tha, nuk po qaj, që po kam frikë prej vajit, po po qaj prej dëshprimit, po qaj prej brengave, që Abdullah ibn i Hudhefe, po se do në vetëm një shpirë të je për Allah, ah, Si që Abdullah ibn Hudhafa ti posedon një qinë shpirë të të jebë të gjithë për Allah. Atërë përësit mreci që ta burgosin me një dhomë dhe mos të sjelin të rritit ushtim. shqimë. Mas rrititve, në dhomën e ti sjelët mishderi dhe alkoholë. Rezikohet që jetë Abdullah ibn Hudhafe së para vdekes, dhe Abdullah ibn Hudhafe asë nuk e pin alkoholin, e asë nuk e ngran mishin e derit. Pas disa i folin dhe i thojnë. Allahun në raste specifike për të shpëtu jetën të kaleju, ngranjen e mishit të derit dhe pirin alkoholit. i Abdullah nuk e hanë dhe nuk e pin që të shpëtojsh jetën tonë thot nuk du që të gëzoj armikun tim asni qast. E di, sa Allahu në këtë rast më ka leju. Kjo është e përmledhe nga misioni rrugët të shpëtimit nga të merët e ditës e gjukimi që në e soli hojtë sa bajrami, emision këtë të cilin një mund të ndyqë një gjithë të hënë nga ora 21, ndërka që ne kalem kështu në ditën e martë në këtë emision, pra në emisionin duke kërkuar përgjigje, solëm edhe pyetje të ndryshme të shikuesve tanë ata ballafaqohen me probleme nga më të ndryshme, por ne me kohën e rezervuar që kishim gjatë këtij emisioni arritëm që shumica së këtyre pyetjeve tu japim përgjigje. E tek emisioni Eko u fol për vlerën e nënës që ka ajo në shoqëri. Hoxh Ahmed Kalaja tha se nëna është shkaku kryesor pas Zotit që njeriu të vjen në këtë botë. Andaj siç thot ai, nëna meriton respektin më të madh se babai, duke mos lënë anash asnjëherë te të fundit pra babain. Të ndjekim përmbledhjen nga këto dy emisione, pra duke kërkuar për përgjigje dhe eko. Ashtu si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ndonjëri prej juve është duke falur namazin, edhe i vjet dyshimi se e ka prishur abdesin apo nuk e ka prishur, atëre mos ta prish namazën e tij derisa mos ta dëgjoj me z prishjen e abdesit apo mos ta ndiej erën. Pra shumë të formë konkrete pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se si duhet t'i qasemi vezveseve. Do thot mos t'i lejojmë vetes që të thellohemi në atë në atë dyshim dhe që ajo të krijohet pastaj në në obsesion dhe të na shqetësoj neve në atë mas saqë të na të vim do thot, dhe të thotë deri te shqetësimi e kështu me radhë. Nëse nuk na kujtohet atër shumë let, atë shumë lehtë e mbyllum atë kapitull edhe vazhdojmë do të thotë në formën si jemi në të drejtë. Të njëjtën duhet ta veproj edhe ky person i cili pyet do të thotë në në këtë pyetje dhe themi se nëse ai shqetësohet për ndonjë rast duhet të veprojë në të njëjtën metodologji por në nëse e, ai bëhet marak se ka harruar ndonjë gjë apo nuk i kujtohet ndonjë gjë, atëherë duhet ta ta ketë parasysh se harresa është pjesë e karakterit të çdo individi, çdo personi edhe nuk është mangësi me një fjalë kuptimin e njerëzorës nuk është mangësi për arsye se secili njeri gabon edhe nuk duhet do thotë të, të mërzitet pse ka harruar një një gjë të qartë se e ka lënë një vend, pastaj nuk i kujtohet apo i kujtohet pas një dite apo pas një jave, për arsye se kjo është do të thotë një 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 gjë normale që mund ti ti shkaktoj, do të thonë ti ndodhë çdo kujt po edhe aty. Prandaj duhet të niset nga ky parem dhe inshallah nëse njeriu sillet do thot me veten e tij me këto e, me këto forma, atëherë besoj që të i kalojnë këto gjëra dhe lut Allahun e Madhreshëm që njerëzit të cilët ballafaqohen me këto probleme që sa më shpejt do thotë ti të kalojnë dhe të mbështeten Zotit më dhe shumë të bëjnë dua e inshallah Allahu atë i kalon këto probleme Zoti i më së Se njeriu ambicioz nuk duhet me qenë i kënaqur me, me rezultatin e tij asnjëherë. Vet kënaqësia është ajo çësia më e me negative për njeriu që ka mundësi që ai aj... Të, të të mos arri sukses në përditshmërinë e tij. Prandaj them në një aspekt kjo është pozitive në nëse është në kuptimin e arritjes së sukseseve në këtë në këtë jetë që ai mos të kënaqet nëse ka arritur një sukses deri diku, mos të jetë i kënaqur me të, ë duke synu atë që është edhe më më e lartë se ajo. Për arsye se madje më kujtohet si kam lexuar edhe diku se njeriu aftësitë e njeriu janë të jashtëzakonshme dhe ajo çfarë mund të arrij si rezultat i mendje i ti, rezultat i aktivitetit të ti, nëse logaritet në përgjësi në, në përqindje rrëth asaj se qëfar bë njerëzit dhe qëfar kanë mundësi ata të arrin, atëre thuhët si pas disa studimeve, se përqindja e mundit dhe përdorimit të mendjes tek ata është një përqindje shumë e ulët nga mundësia se çfarë ata mund të arrijnë dhe të realizojnë. Prandaj nëse është do të thotë nga ky aspekt atëherë them se deri diku kjo është shumë pozitive për arsye se ka mundësi që kjo mosknaçi me vetën e ti që ai do thot të thotë të arrijë suksese edhe më të mëdha. Është barometri është është si ta them, domethënë ai treguesi, treguesi i, i njeriu dhe i suksesit të ti, tij është raporti i tij me nënën e tij. Nëse do të dish domethënë njeriu sa është një jetë njëri, sa është një jetë njëri i suksesshëm, sa është një jetë njëri i devotshëm dhe i përkushtuar ndaj Zotit, është kënaësia e prindërve të tij, kënaësia e nënës tij. Vjen dikush tek profeti dhe thotë dërguar i, thot, i Zotit Kush është njëriu që meriton më shumë jetë të jemi sjellshëm dhe i edukuar më të. Më së shumti, kush është ai që e meriton bamirësinë, sjelljen dhe respektin? Tha profeti nëna jote. Tha pas nënës, tha nëna jote përsëri. Tha po pastaj, tha nëna jote përsëri. Pra profeti i Zotit, bekimet e Zotit që ushim mbi të, tre herë përmend nënën, nëna, nëna, nëna. Pra tre nuk... vendet e para i ka nëna gjithmonë. <laughs> pra ti nuk mund të jesh, nuk nuk mund të tregosh të mirin, nuk mund të tregosh devotshmin, nuk mund të tregosh të përkushtuarin, nuk mund të tregosh atë që ka fituar kënaqësinë e Zotit, nëse ke çaluar tek kënaqësia e nënës tënde. Mm -hmm. Un për shembull do të përmend një rast rastin e Osmanit radiuallahu anhu. Çikur e thriste në nëna e vetë, Osmani ishte i pari muslimanëve, mm -hmm. ku e thriste e nëna e vetë, ndryshon të komplet, shkëpust e gjithë shka, dhe shkon të tek nëna e ti. Nëmë thënë, nëna për të ishte gjithë shka. Nëna për të ishte mbi gjithë shka. A ishte i pari muslimanëve, kishte halët e muslimanëve, gjithë problemet e muslimanëve. Në momentin që thire nga nëna, a i kthejë i përsëri në gjendin e ti të respektit bindjes ndaj prindërve të ti ose në rastin e fjalë pandaj nënës të ti. Ëh, për gjëra interesante, domethënë që kam arritur unë vetë, domethënë gjatë takimit me Hoxhallar dhe me dietarë, njëri prej dietarëve më të saj kohë që mendohet jet një enciklopedi e gjallë që ecën mbi sipërfaqen e tokës. Normalisht referencat më të rëndësishme të shkollave islamike janë prej ti të memorizuara dhe një i cili me ndohë që tjetë mrekulli e Zotit në memorizimin e argumenteve vetare dhe teksteve, është pyetur njëri për nëzënzëve ti, kjo është Sheik Shënkriti që është gjallë sot e sajtite, jështë të në qëfar me ndonë ti se është sekreti i suksesit të këti njëri ju. Pra ka një sukses të jashtë zakonshën normalisht un kam ndetur dhe kam qendruar më shumë dietar gjatë jetës sime. Mirë po, njëri në elokuencë, njëri në përkushtim, njëri si ky më thënë drejt nuk më kanë zënë syt. Kam parë jo shumë po. Njëri më nxënë zotë e pyetën, i tham kam qenë prezant kur i tham ku mendon se qendron ku fshihet ose ku fshihet pas sekretit këtij njeriu. Ai tha një fjalë që na la të gjithë, dhe më thënë drejtën, të mahnitur që ditur, tha, respekti i ti ndaj prinderve të ti veçanërisht ndaj në nësë ti. Në më thënë, vlajë ndëruar, në më thënë, një njëri i madhë, është i madhë, atëherë kërë është aji i vogël dhe mbetët gjithmonë i vogël për para madhështisë në nësë ti. mm Pas për mbledhjeve që pam nga dita e martë, kalojmë kështu në ditën e mërkur në emisionin Refleksione Kuranore Hoxha Kremavdiu trajtoi surrën El Adiyat. Ai ndër të tjerë është thase nuk duhet të dhën shumë pas pasuris, madje siç theksoi ai, pasuri e njeriu është vetëm ajo që është dhën siç është sadakaja nga se shpërblimi i saj e shoqëron njeriu gjithmonë, e sidomos vlera e sadakas është shumë e rëndësishme në ditën e gjykimit. Pasën përmbledhje nga misioni Refleksione Koranore. Diniyri një pas ka ardhur dhe pas ka takuar Ibn Abbasin radhiyallahu anhuma. Dhe e ka pyetur për kuptimin e fjalës wala adiyatidhba duke e patur parasysh se fjala adiyat nuk e ka për qëllim një kafsh të caktuar, nuk e ka për qëllim as kalin, nuk e ka për qëllim as deven nuk e ka për qëllim as moshkën, as atë as atë tjetërën. Ashtë fjalë e cila kuptimin e ka, kuptimin gjuhësor e ka, a dijat janë ato të cilat shkojnë me nëzitim. A e që shkojnë mund të jetë realisht, ose gjuhësisht mund të them, mund të jenë edhe, edhe, edhe mjete tani të, të sofistikuara, makina, ose aeroplan, ose gjërat të nxashme, e që e që ecin me nxitim ose me shpejtësi të madhe. Mirë po duke e patur parasish, duke i patur parasish rrethanat në të cilat ka zbritur surreja, atëherë do të mos duhet të kthehemi në kohën e mjeteve të asaj kohe të çarkullimit dhe të transportit. Dhe ky njeri ka ardhur tek Ibn Abbasi dhe e ka pyetur për çfarë është fjala kur thot Allahu al-adiyati dhabha? Ibn Abbasi ka thënë, fjala është për kuajt e luftëtarëve në rrugën e Allahut fuçiplot nga se Allahu këtë sura e ka zbritur, e ka shpalur në Medin, dhe fjala është se Allahu betohet pra ata kuaj të atyre luftetarve, të atyre njerëzve të sinqerë, të atyre njerëzve të devotëshëm, të atyre njerëzve të cilët për të ngritur lartë fjallën e Allahot fuqi plotë janë gjendje të sakrifikojnë gjdo gjë të cilën e posedojnë. Ha, a, në mënyrë natyrshme njeriu është lakmuës, në mënyrë të natyrshme njeriu dëshiron se të grumbullojë sa më tepër pasuri. Mirë po, duhet të ekzistojë një gjë e cila e pengon atë ose duhet ta pengoj atë që të dalë jashtë kontrollit. Ajo është bindja e tij, bindja e tij për botën tjetër. Për këtë arsye Allahu edhe e ka përfunduar këtë sure me tri ajete. Do të thotë i lexuam 5 ajetet e para, pastaj 3 ajetet në vijim dhe 3 ajetet e fundit nga gjithsejt një mbëdhjet, sa i ka kjo sure, tri ajetet e fundit thonë, Allah i madhruar thotë, e fele ja alemu, i dha bo ma fil kubur. A nuk e di njëri se qëfar do të ndodhë kur të ngriten të gjithë ata që janë varosur. Pra do të vdesin të gjithë, do të varosen dhe do të ngriten edhe njëherë do të ngriten, do të rinjallë. Dhe ajo rinjallë, ajo rifilim i jetës, nuk është përsëritja e jetës e kësa i edhe ajo do të jetë jetë. Mirë po me rregulla tjera, me mënyrë tjetër të jetesës. Në këtë botë jemi lodhur, jemi angazhuar për të arritur diçka. Kemi pas mundësi që të ndryshojmë, që të bëjmë kët ase ose atë, ndërsa jeta e botës tjetër nuk ka më angazhime. Jeta e botës tjetër ka vetëm përballje me rezultatet e asaj që është investuar në këtë botë. Për këtë arsye thotë e fela ja'lamu, ja i dha bo thera ma fil kubur. A nuk e di njeri ju se shfar të ndodhë kur të rinë gjallën gjitha ta të cilët janë varosur. Kjo është vlera e sadakas, ashtu edhe si që theksoj hoqe krema vdiju të ndëruar miqë në emisionin e ti javor refleksione kuranore nga kjo emision që ne shpesh herë kur e shikojmë edhe nëzjerim mësimit të shumëta nga kjo hoqe dhe nga tematika që trajtonë ai normalisht sepse çdo gjë është bazë nga Kurani dhe Suneti e pe pejgamberit alayhis salam. Vazhdojmë tani tek dita e ejtë në këtë ditë, solën pjesën e tretë të temës që flet për Meryemën nga Hoxh Enis Rama. Nga ky emision dolën mësime dhe këshilla të shumta që rregullojnë dhe mbajnë të gjallë moralin e femrës në përgjithësi. Të ejtën gjithashtu Hoxh Muhammed Dermaku foli për xhamin e Dëmit dhe Haxhillokun e Ebu Ebubekrit. Ktu u përmend se viti në cilin ndodhi kjo ngjarje u quajt si viti i delegacioneve. Muhamedi alayhi salam nëpërmjet Ebu Bekrit u dërgoi një porosim moshrikëve që do të kuptojmë se për çfarë porosi bëhet fjalë. Mu të rëndëruar, ti që ndoshtë e ndë nuk je fejuar, apo e martuar, të në to që diri sa të cakton Allahu Gjellewala, të fejohesh apo martohesh, insisto që të mbetesh e suksesshme në këtë rafsh, që mos të prek në veshët e tua. Mos të prek në trupin tënd fjala apo dora e ndonjë mashkull që e ka të ndaluar ta bën kët. Mos ndëgjë fjalë lastuese mes atij që shkruan. Tentot të, të, të mbetesh e shpëtuar në këtë drejtim por edhe të që e fejuar, edhe të që e martuar. Sukses është për një grua, që deri sa Allahu Gjallahu Ala ti ke dhen jetë një jetë në kësoj bote, të mbetit e paprej kur nga dora e mashkullit të huaj. Kjo është sukses që Kurani, po i, kur i thëtë, Kjo është sukses, në qofë se e arrinë këtë, ti e sukses shme. Gëse mërë jemi, kështu u prezentua. A jë tha, si të lindjon, u alëm jem sës besher, dërsa s'ka njëri më biftyrë tokës, që mund të pretendon se më ka prejkëm dhe njëherë. Kë është sfid, veçandine këtë ko, që duhet t'i i kushtën vëmendje motra muslimane. E pastaj, kur vendosit të hesht, kur atë akuzuan, se ti nuk je familje keqe, ti vjen nga familje ndershme, fa e i lejhi, e këthej gjishtin ka habiri, apëtan. nuk e jo dhenë shajnë atyre, pët në këtë, mosën pët në mua, pët në këtë prej ka ardhë, u përfasua, thënë, kalu kejfe nuk kellimu men kene fil mehëdi sabija, si ti flasim dikuj që është fosh një ndjep, si ti flasim këti. Atërë e tha, Isa a.s. Djali i mërjemit, endë ishte në gjirë në në nësë mrekulli, mrekulli, Allahu Gjallahu ala përmend fjallë të këti pegamberit e madhë, endë kër ishte fosh një, që u drejtua poplit të ti që të në nënën e ti, për të cilin po shpifnin dhe po e akuzonin pa Tha inni Abdullah. Un jam robi Allahut. Do të thotë jam dhurat e Allahut. Jam mrekulli nga ana e Allahut Azza wa Jall. Atani el kitab, ma dha librin, do të thotë Allahu Jellal wal Alam ka përzgjedhur për pejgamber. Do të më jap librin. سيكون هذا إنجيل فساي الله جل وعلا أتاني الكتابة وجعلني نبيا لما كبر تبرزيدو تدرغوا وجعلني مباركا اينما كنت لما كبرت كده كودو شيام واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا ذا دم مكا برصيت يما دي زات sa të jam gjall, u berren bi walidati, dhe më ka urnuar që të jem indërgjeshëm, të respektoj në nëntime, dhe nuk më ka bërë vulgar dhe arogant. Thjesht <të> <të> kishtë ardhur koha që qabeja të mbyllej për të bërë shirkë aty, të mbyllej për të valzuar, fishkëlluar, bërtitur, apo të duar të rëkitur, aty në emër të ibadetit. Dhe kështu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e dërgon pra Ebu Bekrin radhiyallahu anhu për të alarmuar të gjithë njerëzit që kështu më të mos vinë vitin tjetër dhe nuk do të lejohet që si mushrik ata të hynë në Mekë. Madje alarmohen edhe me një gjë tjetër se tashmë nuk ka marveshje me popujt që nuk besojnë në Allah. Ata o duhet të largohen rreth qabës dhe mekës në përgjësi, o duhet të besojnë dhe të bëhen vlëzër me muslimanët. Për ndryshe, tani më do të luftohen nësa ata do të vazhdojnë në besim të kotë. Të respektuar shikuës, veçme, është periudha e fundit e jetës së Muhammedi sallallahu wasallam, i cili tashmë duhet ti qeroj hesabet me gjithë ata që promovonin shirkun, promovonin politeizmin, promovonin besimin në shumë zotra dhe i dërguari Allahut pra ishte dërguar që njerëzit të udhzonte në rrugën e drejtë, që ta njohin Allahun si të vetëm dhe si të tilë tillta adhurojnë dhe të zhdukin nga zemrat e tyre dhe nga si përfacja e tokës, gjdo besim i kotë që si dhe mos zhindej në gadishullin arabik, pra që ishte urdhër, i Allahut që këtë ta bënte pra tashdukte shirkun nga gadishullin arabik për Muhammedin sallallahu ari selim, pra ishte i nivelli të urdhërit. Ata që ndruan disa dit, kur themi disa dit, nuk bët fjalë për një muaj, pra ndoshta kanë qenë një javë, ndoshta më shumë, ndoshta më pak, e rëndësishme është fjala për ditë të numruara. Njeri u më i ri i tyre, u bë u thhesi i delegacionit në këthim, pasi që aj u pajis me mësimi, me mësimin e Kur'anit, me lezimin e ti, u pajis me një hurit të fesë, dhe kështu, në mënyrë te për praktike, kërë rast na e dëshmonë, dhe demonstron se dia në islam njeriu e ngrit lart. Dia në islam njeriu i jep merita që të bëhet udhëhec i pari i më të vjetrëve, i pari i më të e, avancuarve ndoshta në çështje tjera, mirë po deturia njeriu thjesht jo vetëm që e bën ta njohë Allahun në mënyrë më të drejtë për drejtë, që të di ta adhuroj atë më mirë, por thjesht deturia e, e bën që të respektohet nga i dërguari i Allahut, pra atë njeri atë djalë të ku që ishte Othman ibn Ebil Asi. Kamata kjo pandemi shkatruese. Kështu vendosëm të titulojmë temën për cilën diskutuam në emisionin e zëri i arsyes. Në studio kishim tëftuar Hoxh Muhammed Dërmaku ndërsa intervist për këtë temorëm nga doktor Islam Hasani Qëtë dy kamatën në konsideruan vërtet shkatruese për shëqërinë. Dispozita e prerë e shërjati dhe pa e, kur farë diskutimi dhe në konsenzus të plot me i gjma, por është se kamata është haram dhe është prej gjunaheve të mëdha, është prej gjunaheve më të mëdha. Kamata është e, haram të këtë gjithë djetartë e të gjitha kohërave, dhe nuk ka as një mundësi të diskutimit rrëth që është e së kamate se është haram të veprohet me te. Mund të dalin me vonë, dispozita rrëth transakcionet të caktura se a mund të përmbajnë kamat apo jo. Por, nëse dihet sakt se një produkt i caktuar, një shqitblerje caktuar, një transakcion i caktuar, mund të përmbaj kamat, atër nuk ka djetar, i qëfar do kohë, që do të mund të thonë të se aj veprim do të jetë i lejuar. si, aty ku prej kamata, me do dojë mos atë e, e, transakcion e shkatron dhe e bënd të pa lejuar që të merët besimtari me te. Në një gjatë do të ditë që si të mos, kër është jala për biznese, kamata është të ndalume, kështë që ne nështë të mos tim detaj shumë se a mund të zhvillot apo mos të mos zhvillot kjo. Po, në vendin tonë, si është një realitetin e përhapjes së dukurisë për të marrë kredi në për banka? Po, fatë kërësisht, kjo dukuri është shumë, shumë e madhe dhe shumë në rritje. Nëse i referomi ne statistikave edhe të bankës qëndrore, ne i shofim se Kosova që ka ma pak se 2 milion banorë që jetojnë të, ka një portfolio të kredive aktive mbi 2 miliard euro, edhe nëse ta përpjestoj me popullatën e cila jeton këtu, shive që është mjaftë e lartë, të dhe kjo dukuri është bon edhe se e përmenda edhe ma herët se njerëzit gati që nuk e mendojnë se si biznesi zhvillohet pa e marrë, se është nevoj e për financim biznesi, është nevoj për një shtytje i thonë edhe një injekcion të keshit në biznesin e vetë, edhe nuk, edhe nuk e mendojnë ndryshe. Po ne çdo herë duhet të mendojmë cila është alternativa. Ne duhet të sigurojmë alternativë edhe të thojmë se kjo nuk është e lejuar, po ja kjo është rruga tjetër që le të sepse aktivitetet financiare edhe që janë përdorë edhe gjatë kohës pejgamberit alayhis salam, ka pas biznese shumë të mëdha, ka pas biznese udhëtimit karavaneve që përmendet edhe nga një historian i njohur që deri në 2500 deve thotë janë përgatitur për një udhëtim. E gjithë kjo ka kërkuar financim të madh dhe të vjen pyetja a ka pas mundësi një njerëz të financojë gjitha këto, gjithë ai malli i cili është ngarkuar mbi ato deve po nëse nëse jo atëh çfarë formë ka funksionu? Do të thotë është një formë e shoqërive aksionare, të cilat është bashkimi i kapitalit dhe financim projekteve të mëdha, ku secili si partner bart përgjegjësinë edhe të rrezikut. Pranë që edhe nëse ka rrezik, bart edhe rrezikun dhe nëse ka fitim, daut edhe fitimi. Do të thotë kjo është kjo është principi mbi cilin duhet funksionojë kjo edhe të zaventsohet kjo dokuricë ose edhe dokëndot të ndërur miq me shpres që po kaloni qastet të bukura me emisionin Kolaj Gjavor dhe po keni përfitime nga këto përmbledhe që kemi arritur të ju shkëputim gjatë kësa jave ne vazhdojmë tutje rukëtimin ton kalojmë të këtë dita e shtun Hoxh Mustaf Tërmiqi të shtunën foli për dhikrin dhe dobit e ti njerin nga hadithet kutësi që komentohet në këtë emision a i thasë nëse njeriu e përmend zotin në pranitët e tjerve Allahu e përmend atë në mesin e melekëve. Dërsa në emisionin konceptën në thjerës, hojgjë një srama foli për konceptin e shëndetit. Këta emision e pasruan gjithashtu me pyjtet e tyre edhe studentët e mjekësis nga Universiteti Prishtines. Nëse në robi i Allahut, muslimani besimtari, ndjen dhe beson që Allahu xhelle do t'i përgjigjet atij dhe do t'ia pranoj lutjen masi ti lutet Allahu subhanahu wa taala. Allahu do t'ia pranoj lutjen e tij. Kjo është kuptimi i përgjithshëm i kësaj pjesëse të hadithit kudsi. Kemë edhe një transmetim tjetër tek Musnedi Imam Ahmedit ku në hadithin kudsi përmenden që nëse njeriu mendon të mirën, e mira do ta gjej a nëse mendon të keqen, atëherë e keqja do ta gjej. Nëse njeriu mendon të mirën, atëherë Allahu do ta mëshiroj, sepse të kesh mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala, do të thotë që të shpresosh të shpresosh mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, siç transmetohet tek Sahihu i Muslimit nga Jabir ibn Abdullah i cili thotë, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wa salam 3 ditë para se të vdiste. Pra, Në momentin e fundit të jetës së tij, pejgamberi alaihi salatu vesselam ka thënë: "La yamutan ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala." Mosto vdes ndonjëri prej jush vetëm se duke patur mendim të mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Çfarë është mendim i mirë në këtë hadith? Bëhet fjal, pra, mosto vdes ndonjëri prej jush vetëm se duke shpresuar se Allahu do ta mëshironj, vetëm duke shpresuar se Allahu xhelel xhelalu do të jetë i mëshirshëm me robin e tij. Është e vërtetë që dieta kanë thënë se muslimani apo besimtari gjatë jetës së tij islame duhet të ketë paralele frikën që ka ndaj Allahut xhellajelalu dhe, Allahu dhe shpresën. Pra nuk bën që të shpresoj më shumë duke lënë më mënjan frikën dhe duke bërë mëkate të shumta. Oh, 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 oh. Allahu xhellajelalu në hadithin ku si thotë: "Dhe kërtohu në mëllin e mirë prej tij, nëse më kujton." fi melein dhe kërtu hu fi melein khajrin min hu. Nësa i robi im muslimani, më kujton mua në metodën tjetër pra jo veç mas, por kur ta shikoj njërës dhe tjerë, atëherë dhe unë thot Allahu Gjelle Gjelalu, do ta përmend këtë njëri në një me tjetër që është maj mirë se me gjilis i kuaj më, po më përmend mua në dynja, pra në tokë. Për shfar për bëhet fjalë? Së pari le ta dëgjojmë këtë hadith të pejgamberit alayhi salatu wasalam, që transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Abu Huraira, i cili përcjell nga pejgamberi alayhi salatu wasalam ku thotë: "Mejtama'a qawmun fi baytin min buyutillah" jetë lu në kitabë Allah, o jetë adarësu në hubejnë hum, nuk kanë do një grupë njërzish të cilët mblidhe në njërën prej shpijeve të Allahu Gjelle Gjelalu, pra në njërën, në njërën prej gjamiave të Zotit, E këndojnë librin Allahu subhanahu wa ta'ala Wa jetë darasun e hubejnë e hum Edhe shkëmbejnë informacion Shkëmbejnë dituri me njëri tjetërin Bëjnë të përfitime nga njëri tjetërin Ky njëri din diçka Ky tjetëri din diçka E shkëmbejnë me njëri tjetërin që të gjithë të përfitojnë Atër e thotë pegamberi alihi salatu vë selam Illa nezelet alihi musakina Vetëm sa jo qëtësia shpirtrore do të zbresë Në zemra dhe shpirtin e tyre <z beaten olisi> Andaj, fillimit islami, duke na përcaktuar regullat dhe normat e caktuara, si të ushqehemi, apo dhe qëfar duhet të hajmë, dhe qëfar duhet të braktisim, qëfar është e liuar, qëfar është e ndaluar në këtë retim, do të tëtë, na mundësën neve që të arruem shëndetin dhe të mbrojmë nga smunit e ndryshme që fatë këtë si qësot janë shfaqë në mes jo të njerëzve. Ma dhja dhe për të eksa, të mërshimi, por duke ndaluar edhe amoralitetin, dhe zinan dhe prostitucionin dhe mardhënjet do të, të të jashtë martesore. Të gjitha këtu do të të janë në dobi të shëndetit të njeriut, nga se smunit e shumë të atasht do të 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 përhapura në botë, si kurse është aici si e shumë të tjera që nuk po gjin i laqë, vinë pikrish nga mos përmbajtja njeriut në këto fusha ku islami e ka obliguar tjetë i përmbajtër. Përndaj, sa so ka shumë në këtë që mund të flasim, aspekti i, do të thotë, i ushqimit, aspekti i çdo elementi, qoftë ushqim apo qoftë edhe veprim, që dëmton shëndetin sipas Islamit është i ndaluar. Dhe gjitha këtu japën të kuptojnë se sa Islami i kushton rëndësi shëndetit. Ed, e, kjo e para, e dyta, kurimi tek rëndësia sa kemi hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili na jap, do të thotë, na jap udhëzime në jepë mësime për ilaqe të sa janë zbuluar tek më vonë se janë shumë të dobishme, do të thot për kurimin e shumë sëmundjeve, për parandalimin e shumë epidemive e kështu me radhë. Me që falem na për shëndetin se qka shka këto nëse qka dhe nga nga fizike gjithashtë edhe nga nga shpirtërore, mirë po Kur mu me thonë na që një njeri është pjotësisht i shëndeshën të me thonë Si të mësë nga nga fizike edhe ajo shpirtuarore Fillimisht vllai nderuar, unë mendoj që shëndeti edhe në aspektin fizik, apo është një çështje relative, nuk është absolute. Apo nuk ka njëri do të thotë të përkryer, do të që gjithë gjë ka në rregull. Diçka është e pamundshme. Mi po diçka ne mund ta vrim. Ju e dini shumë mirë se smundja nuk fillon nga momenti ku ndim dhimbjeni. Apo ai ka pasur mundësi të fillon shumë më herët. Apo por simptomat e saj kanë filluar të shfaqen një kohë më vonë, një javë, dy javë, një vit, ekse po varet nga smundja aftë. Prandaj ka mundësi që ne tashmë duke mos ndier dhimbje, të mendojmë se si më të shëndosh. a Andorsa praktikisht në një virus që ka filluar të instalon smundje të caktuar në trupin tonë. Ne nuk e dim. Ma di këtë nuk mund të detektuar as aparatat më të sofistikuar, për, për shkak se ka bërë me diçka që ne nuk pëdim se ka do të shkon rjedhoja e kësoj aftë. Ja për për këtë asje po them se shëndeti që islami në mësëndeve është një shëndet relativë nga edhe vetë jeta që jetojmë është relative. Nuk është, do thotë, nuk është e pastër nga gjitha aspektet. Nga se vetë dhunjaja që Allah e ka krijuar, apo është e mangët. Asnjë gjë në këtë botë nuk është e plotë. Çdo gjë është e mangët. Ose është e mangët në vetën e saj, nga fillimi, ose fiton mangësi me kalimin e kohës. Nëse muslimane do të amarin veten, kuptohet nga hadithi Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, atëhere periuda e ringritjes së tyre do të zjasë për 70 vite. Kanë thënë djetarët e imetit se pegamej sallallahu aleyhi në këtë hadith aludon për një betej të fuqishme që kanë dodhër mes dy palësh pas vitit 30, dhe më thënë rrëdh viteve 30, me fjenë dërmjet viteve 30 dhe 20 të hijgjretit, E, luftra dhe trazira të mëdha për cilave të cilave mbetën të vrarë shumë njerëz. Pastaj arriti që muslimanët të bashkohen në, në udhëheqjen e Muawia ibn Abi Sufyanit radhiyallahu anhu dhe kështu e morën edhe njëherë veten muslimanët për të marrë me betejat të jashme, për të marrë me armiqtë e Islamit dhe për të vazhduar për parimin dhe përhapjen e Islamit në skaje të ndryshme të botës. Periuda 70 vjeqare që përmenë në këtë hadith sellem, për Gamejë sallallahu alaihi vësallem bën fjalë për periudën e khalifatit Beni Umejës, të Beni Umejes, të qeverisje së Beni Umejes, e cila zjati prafërsisht dhe më thënë ashtu si shpërmendet në këtë hadith të Muhammedi sallallahu alaihi vësallem. Atëherë për këdo që do, të jetë për grupit shpëtuar, të jetë në udhën e sahabeve, të jetë në sunet në Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, të qëndrojë largë, trazirave, fitneve, bidateve, ideve të gabuara, të cilat Zoti na rueçojnë në zjarrnë e xhehenemit, duhet që t'i referohet Kur'anit, Sunetit dhe rrugës së shokëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kur'ani është i ruajtur. Suneti Muhammed, i Muhammedit është ruajtur në librat e hadithit, po kështu edhe gjurmët e sahabeve dhe shpjegimet e sahabeve janë të ruajtura në librat, qoftë në librat e hadithit, të cilat shoqërohen dhe me shpjegimin që ka bërë shoku dhomit ose selam, apo në librat veçanta të cilat përmendin qëndrimet e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi ve ndaj çështjeve të, të ndryshme të cilat lindën në kohën e tyre, madje edhe ndaj trazirave. Sepse ne përfitojmë shumë nga mënyra se si kanë trajtuar sahabët trazirat në kohën e tyre. Bidatet risit mendimet e gabuara, shpiket në fe, që of shpiket që kanë bëjnë me qështjit e besimit, si që ishte e, sajesa e khavarishve, mendimet e khavarishve, por edhe ato që kanë bëjnë me ibadetet, as, të gjitha shpiket në fe janë papranushme. të papranushme, bidatet, risit në fe janë të papranushme, ato janë të shumëta, janë të përhapura ku do, në asë një vend së mund të themi se nuk ka bidate, që kanë të bëjnë me besimin, që prejkin besimin e muslimanit, Nuk mund të themi që nuk ka bidat të cilat kanë bënë me ibadetet, pra ato ato gjenden. Prandaj muslimani duhet ruhet prej tyre. Ti Ty kthehet sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mungesa e solidaritetit mes njerëzve, ekonomia lën anësh, mosmarrja e masave në kohë të duhur si dhe elementet e tjera janë shkaktar të përhapjes së korrupsionit. Kështu tha hojtë se datë islami në misionin islami dhe shqoqëria. Ndërsa hojtë e krem avdiju, si zakonisht në misionin e ti ku vendet e urtësis, soli një tem tjetër dhe mjaftë rëndësishme për shqoqërin. Të ndjekim për mbledit e fundit. <tihet> <tihet> në shumë trajtesa shkencore, jenë përmendur shkache të ndryshme, por në balë të këtyre, apo në listës e këtyre shkacheve, gjithmonë i prin dobësimi i vetdijes fetare, dobësimi i vetdijes për përgjithësitë shoqërore që kemi, me një fjalë mungesa e motivit dhe elementit fetar bën që njeriu i cili nuk ja ka frikën Allahut xhallahu ala, njeriu i cili e, nuk mendon se çfarësoja mund të ketë ky veprim apo kjo dukuri për tënë në këtë botë edhe në botën tjetër është aji cili i qasit asaj, pa, e saj pa edhe friken më dëvogol. Pastaj, kanë përmendur, e, si shka që dënë thotë kësaj dukurie, kanë përmendur e, ekonomin e dobet. E, zdo menë se në shtetet e varfra, ma dje si dukuri korupcioni, me theks të veçant është i shtrirë dhe i përhapur, në ato shtete të cilat ose kanë dalë rishta zë nga lufta, apo kanë qenë vende që për dekadat të tëra e, janë balafacuar qoftë me, me regjimet të ndryshme, apo janë balafacuar me, me kriza dhe varfrit madhem. Mm -hmm. Mm -hmm. Kjo dukuri e, nuk është e lehtë për të luftuar, sikur që procesi në, në eliminimin apo zhdukjen e saj, merë vërtet një ko të gjatë. Kjo ndoshta për shkak se e para ë ende nuk dihet në fakt se çfarë përfshin korrupsione. Pra definicione e, apo domethënjet e, e korrupsionit ende nuk janë të qarta dhe ende e, mungojnë ligje, e, mungojnë norma të cilat të sankcionojnë çdo formë të korrupsionit. Pastaj korrupsioni është vështirë të luftohet, edhe për faktin se siç përmendëm më herët njerëzit të janë të zhytur thellë në korrupsion janë ata që zakonisht i shpëtojnë asaj ndëshkimit më së shumti madje ky element paraqet si theme edhe një e, nga ato zhgënjimet e qytetarëve me ligjin, me qeverinë, me gjykatat, për shkak se ata kanë një bindje, se vetëm njerëzit që uh, mund të jenë pluhurosur, them kështu kushtimisht nga kjo dukuri janë ata që ndëshkohen. Ndryshe uh, peshqit e mëdhenj siç jemi mësuar dëgjojmë kohëve të fundit këtë shprehje, janë ata që zakonisht uh, i shpatojnë i shpatojnë ligjet. Pra është shumë e vështirë uh, luftimi i kësaj uh, dukurie për shkak jo vetëm të këtyre xherave, por edhe asaj bindjes që apo raportit, pjesës së raportit që përmendëm herët nga barometri ndërkombëtar i korrupsionit se mbi 75% rasteve në nivel ndërkombëtar nuk janë të lajmëruara fare dhe nuk janë të trajtuar apo nuk janë të sanksionuar nga nga gjykata me një fjalë nuk gabojmë nëse themi, nëse e kuptojmë nga fjalët tuaja se kur është në pyetje dhuntia, begatia e pasurisë, atëherë falënderimi përveç që bëhet me zemër dhe me fjalë, duhet të bëhet edhe në praktikë dhe praktika në këtë rast në kupton solidariteti. Nëse është në pyetje begatia e dituris, që njeriu të përhapat diturin, nuk ka nevojë për shpenzime financiare, mirë po, e përhapat e xherat të ngjashme. Fat gjithashtu që vërtet është interesante, derisa Kurani e ka e ka përshkruar pasurinë si e, stoli ose hieshi të kësaj bote dhe e ka përshkruar si sprov. ë Hieshia e kësaj bote nuk ka nevojë të elaborohet për arsye se lakmia dhe dëshira për të është ngulitur në zemrat e njerëzve në mënyrë natyrshme. Mirë po sprov, a nën kupton kjo se pas asaj sprove njerëzit dalin ose fitimtar ose humbas? Patjetër. Sepse njeriu kur sprovohet me diç, sprova mundet me qenë me si të mirë edhe me të keq. Sikur thot Allahu xhalla shanu, "Wa nablukum bil khairi wa sharri fitna." Ju sprovojm me të mirë edhe me të keqë, sprov. Do të thosh Edhe pasuria është një sprov me të cilën Allahu xhalla shanu po na sprovon. Tash, më varësish për asaj se si ne do të gjindemi përballë kësaj sfide, përballë kësaj sprove, të cilën Allahu xhalla shanu po po na sprovon, atëherë do të pasoj ose shpërblimi ose ndëshkimi. Thot Allahu xhalla shanu, hal jazao al ihsan illa al ihsan a mund të jetë shpërblimi i mirës me tjetër për vetëm me të mirë prandaj nëse robi këtë të të pasurisë këtë të fitnë apo këtë me të me cin Allahu xhallahu shanu po na sprovon me pasuri e të i kalojm ashtu siç është kënaqësia Allahu xhallahu shanu atëherë patjetër se do të vihesh përblimi nga ana Allahu xhallahu shanu mirë po nëse është e kundërta nëse robi në këtë dynjë që të sprov të cilën Allahu xhallahu shanu ja ka dhuruar nuk e i kalon me atë që Allahu u gjellëshon vërti knaqër. Edhe, nuk, e, nuk e përmbush obligimin e ti, kërshi Allahu u me këtë pasurit që Allah u gjellëshon ja ka dhuru, atër pa dushim se do të vijë ndëshkimi për Allahu u edhe në këtë botë, po edhe nesër kur do dalim para Allahu u gjellëshon Këtu do në thot e përmendat pak më herët dhe pajtojme ju plotësisht. Allahu nuk nuk është e rëndësishme sasia, sa jep njeriu. Ndoshta ndoshta do duhet të thonim më e rëndësishmja ose ajo që që shërben si kriter për të vlerësuar sakrifica e dikujt është dhëmbshuria për atë që sakrifikon. Kjo është e para. E dyta, ekzistojnë disa rregulla etike të cilat na i ofron Kurani, kur është në pyetje solidariteti, lëmosha, çfarë do ndihme që, që besimtari i jep dikujt tjetër. E ajo është një udhëzim i përgjithshëm kuranor i cili thotë se mos e jep atë, mos e jep atë, të cilën ti nuk do ta pranoje përveç se duke i mbyllur sytë. Do të thotë sikur dikush të ofron të njëjtën gjë ty, ti sigurisht nuk Do ndihmë se vetëm me kënaqur, nuk kishim asnjë i kënaqur pse po ta jap atë. Kështu që gjithmonë duhet besimtari ta çes veten në pozicionin e tjetrit. Edhe të shikoj, nëse një lypsar natroket në, në derë ose një njeri nevojtar edim, shkërkon, a e dim, s'kërkon ai, mirë, por ne e dim se duhet t'i ndihmojmë. Pra ta qesim veten në vend ti, edhe pastaj të vendosim çka çka do të japim dhe me çfarë do të ndihmojmë. Ndërsa çështja tjetër e ajeti tjetër kuranor, ku Allahu xhallahu shanu po thotë, ata që shpenzojnë kur janë kur janë në kushte të mira ekonomike edhe në gjendje të mirë ekonomike dhe kur janë vështirësi ekonomike. Ndërlidhet prap me atë parën, me ajetin se nuk keni më arrit mirësinë e besimit për sa nuk e dhuroni, atë që një Këtu pot, e doni më së përmi. Ktu është ajo po pikrisht ajo që e potencuat ju se nuk është më rëndësi sasia, është më rëndësi gadishmëria, është më rëndësi qëllimi, është më rëndësi ëh uh, që ne si besimtar të jemi të gatshëm që kur Allahu xhallashanu hu kërkon prej neve diçka, ne ti përgjigjemi kërkesës Allahu xhallashanu. Me çka kemi mundsi? Me çfarë kemi mundsi? Allahu e din për se cilin prej neve, se cila është mundësia. Për atë pejgamberi alayhis salam do të cekë këto dy hadithe. Ka thonë ndoshta një dirhem, një një, një gjys dirhemi. Do të thotë rubb dirham min sabaqat 100000. Ndoshta një dirhem i dikujt është më me vlerë. Shpërblehet më tepër te Allahu se sa 100.000 dirhem dikujt. Si është kjo? Un nuk kam xhepit tim përveç se 2 euro. Edhe kjo është pasuria tër e tërë e imja të cilën unë e posedoj. Por kam parë se dikush ka nevojë që unë mja shtri dorën. Edhe unë në mundësitë të mia kam dhënë 1 euro për të. E kam dhënë gjysmën e pasurisë time. Kjo është pesha, kjo është e vlera, kjo është e gati për sakrificë. Ndërsa dikush i ka milionat, i jep 100.000 për të, nuk është asgjë në atë kuptimin e sasisë. Përqindje fare, për fare e vogël. Përqindje fare e vogël. Mirë po, që të dy shpërblehen. Mirë po, një edhe një qinë mi ka ndalim në sasi. Por të Allahu Gjallashonu në vlerë, kjo një ishi është mëjë masë sa një qinë mishë. Edhe hadithi tjetër i pegamberët a.s. Se pegamberë a.s. i kanë zitë sahabët që mos me nënqmu voglën, mos me nënqmu të në ka thonë, kini dronë prej zjarë runu prej zjarmi i po qoftë edhe me një gjysmë hurme. Nëse s'ke diç më tepër, mi afroni agjerusit, i cili ka nevojë që ti mi afro me bë iftar, edhe një gjysmë hurme, jepja. Një gjysmë hurme jepja, edhe me këtë e ke mbrojtë vetveten tonë prej zjarrit i xhehenemit, për arsye se kjo sadaka e cilën ti ke dhënë, kjo ky solidaritet cilën ti ke bërë karshi me një gjysmë hurme ka rritë në mes dhe zjarrit e xhenemit bësh një pjesë Mi së ndëruar, kështu e rëdhëm në fund të emisionit të sotëm Kolajë Javorë. Me shpresë të mbetë të knaqër, ju përshëndes me përshëndecin e ngrotë islame. Esselamu alaikum. Na, no, no, no.